شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فندريمي تقن الله صلوات محمد صلى الله عليه وسلم بشكتتي فاميليا ذات شيء بصيمة مين درين ديتنا اكيامتت نسلاسم مبي كابتينن تعريف النفاق ديفينيسيوني النفاقوت نو كومونش مفول نفا الاسلام بار ديشكا اتسيلا كا فيلم اذا كا فونت وتم سدوش مي ابارمنت ديفينيسيونيت سي شكا دون مثون نفاق الله نروي بر نفاقوت تمام دت فوغل ذا gjitha gjatë cila ka të bëjë me ta. Ulemat e islamit kanë folë rrëth nifakut moti, sa që kanë shkrujt libra, rrëth cilësisë e nifakut, e ndërdjetar që kanë shkrujt libra për këta është, një djetar i kohës e lefit, i cili qëtë Ferjabi, Rahimehullah, i cili transmiton nga Abu Bakar ibn Abi Shejbe, në ka tregu Ameshi nga Sufjan e Theuriju, nga Ebi Mikdami, nga Ebi Hërmuzi, nga Ebi Jahja, se kam pyt Hudhejfen, radiallahu an. Edhe njëra përmendin, Hudhejfe, Ibni Eman, radiallahu an, është djetar i sahave të Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem për punën e nifakut. Nukon djetar absolut të sahabët për punën e nifakut. Ndhe dhe Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem e ka angazhua për t'i arrujt sekretet e munafikave. Pra njëri i cili e ka mbajtë shtetin islam në të kohë dhe i ka besu Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem ati, e konë Hudhejfe ibn Jeman radiallahu anhu ardhah, dhe e kanë pyt Hudhejfen, mësi ka vdek Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem, meni il munafik, kal, alledhi jasifu l'islam, wala ja'malu bih, ka thonë, munafik është a njëri i cili në cilësot si musliman në islam, prej jashtë, ولا يعمل به اي نوك بنون مي اسلامين اش منافق apo me fjalë tjera sikur që kanë thënë dietar të islam munafik është ai njeri i cili e fshi kufrin në shfaqje islamin e fshi kufrin në shfaqje islamin për jashtë e fshi shirkun në brendinë vet në shfaqje islamin për jashtë dhe ju shitet njerëzve se është musliman dhe nifaku nuk ka qenë i njohur në Mekkë sepse në Mekke nuk kanë pasë musliman të shtetë. 13 vite janë persekutue, janë dënue, janë burgos, janë vra muslimant, dhe atje nuk ka pasë munafika. Munafikat janë shfaqë 15 vite mas ardhës Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam pas luftës e Bedrit. E kanë pranu islamin disa prej mushrikve të Medinës, apo në atë kohë të Jethribit, e kanë pranu islamin nga friga, për islamit, dhe që t'i gëzojnë drejtat e shtetit islam, e kanë pranu islamin, dhe kanë fillu me luftu islamin. Kështu janë kriju e grupa e parë e munafikave në Medinën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, dhe kanë luftu islamin, dhe se kjo puna e nifakut është një kancer shumë i keq për umetin islam, i cili kancer do të vazhdojnë me musliman deri në të kosa ekziston qilë dhe toka. Se ekziston islami, qash dhëtë eksisten edhe nifaki të njerëzit, në varë të tash prej asaj se sa është i fort islami dhe sa është i dopt islami. Në momentin kur islami forcohet, atëherë edhe nifaki zbehet. Në momentin që islami është i dopt, në momentin që është islami i dopt, atëherë nifaki edhe shfaqet më shumë, si kur që edhe du të përmendim në disa prej derseve të në të ardhmen, se sa islami, sa nifaki shfaqet edhe sa nifaki fshehet të njerëzit dhe shkallët e shfaqjes së nifakit. Djetarët islam kanë përmend shkallët të shfaqjes së nifakit. Pra, në definicionin që ka përmend Hudhejfe, Ibn Jeman, radiallahu an, ka thonë, el munafiku lëdhi jasifu l'islam, wa la ja'melu bih. Munafiku është e njeri cili na e cilësan islamin prej jashneve, na e tregon islamin prej jashneve, wa la ja'melu bih, asë nuk përën mata. Dhe ka thonë, Hudhejfe, Ibn Jeman, radiallahu an, المنافقون
الذين فيكم اليوم شر من المنافقين الذين كانوا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قفن منافقات تسلت يتوين نكون صدت نميس نيوفا منافقات تسلت يتوين صد نميس نيوفا ثط ين متفجل ذا متبقت نفاق تشفاق نكون بيغامرت صلى الله عليه وسلم. فقلنا له يا أبا عبد الله تطرنس بتوسي كنا ثون أبو عبد الله وكيف ذلك سيش بونا أكساي. قال إن أولئك كانوا يسرون نفاقهم وإن هؤلاء يعلنون تتأتانا كونا بأمير صلى الله عليه وسلم ينمون دوما مش شبيرت ما أفشي نفاق قطانا كونا سؤدت بس كوس بأمير صلى الله عليه وسلم يعلنون أشفاق النفاق أشفاق النفاق في قوة الإسلام يكون إفورت نكون بأمير صلى الله عليه وسلم أكون إفورت نكون أبو بكر رضي الله عنه أكون إفورت نكون عمر بن الخطاب نكون عثمان بن عفان مرابا كفيلو الدبسوت الدبسة كاشين إفورت ذن مرابا غندوث فتنة مسلمان ذا هذيفة بن يمان إكامل دي سابري فتنة رضي الله عنه وارضاه ذا كبدا ليمين مس منافقة تكن اكزيستون كون بيغامير صلى الله عليه وسلم ذا منافقة تكن يتون برابا ترد فيتا ذا اكاثون قتيال هذه منافقون الذين فيكم اليوم شر من المنافقين منافقة يتون نكون صدت بس بيغامير صلى الله عليه وسلم شر من المنافقين الذين كانوا في عهد رسول الله تتلت ايش نكون بيغامير عليه الصلاة والسلام سلوزر نكون تونا لك كنا محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم بردجاول ان شخصان قصان نسعي دلنا ميسين توا يسط انا اكفيكم ام يفطي نكون بات ابر مرابا نرمال سيدا كم سوش كم بو اني تجمعش بمنافقة الله سر سي منافقي حرنا بات نتشو مرابا بري دفنيسيون وشيشتون اشتا دبنا الرينس منافقة الرين ذا مرين انا بات لفتوين dhe nuk e shfaqin qatë që e besojnë, për shfaqin sende tjera. Dhe kjo është ajo e cila i mundon njerëzit. Dhe kjo është ajo e cila i lodh njerëzit. Dhe kjo është ajo e cila krijon enklava. Kjo është ajo e cila krijon grupa. Kjo është ajo e cila krijon klone. Kjo është ajo e cila i ndon njerëzit, i përçon njerëzit, mendimet ndryshme e njerëzve. Edhe kështu më radhë. Dhe në veçanti, kur shfaqin të muslimant dashuri për përmesim, si kur që ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, sa të thënë, innama nahnu muslihun, na me të vërtejtë jena përmesus, dhe këta e besojnë ata, munafiki e besojnë këta sa është përmesus, sepse e sënë mërin, asë njëherë islamin me besu të manë si duhet, dhe nuk e mundësën Allahu subhanahu wa ta'ala, sepse munafiki si kur në ditin e kiametit, që do të ketë një mur, mes ti, dhe gjenetit, Allahu në arrujt, Allahu Gjellewala, ndër të një murë mes ti dhe besimtarve. Bisuri lëhu bab, dhe në të cilin murë, mbrapa murit është mëshira, dhe këndaj është dënimi Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe munafikin në dunia avdhazër, jetën në mesin e nifakut, jetën në mesin e humënerës, jetën në mesin e shpelës, jetën në mesin e terit, i cili terë i duke të së është dritë. Terë në të cilin a i më ndonë së shdrit dhe mundot mi bind të gjithë njerëzit ta. Mundot mi bind të gjithë njerëzit ta. Dhe a i jeton një labirint ku mundot se mi thonë njerëzit kjo është një rrug e drejt, një rrug e mirë. E janë jo njerëzit. Andaj ka thonë Hudhejfi radiallan, vërë munafikun fi zamanina, munafikat në kohën tonë, sharrum minë munafikin fi zamani Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Janë më të kësise munafikat në kohën e Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sepse nifaki Allah ka dëboj apo shtylla kryesore e nifakut është puna e shfaqjes. Nga se kjo njerëzit i lodh. Puna e informatës. Informatës është aja e cila u dheqë këtë dunjo. Dhe ti kur nuk e din se kush është njëriu, qka beson, sa angazhohet për ata. Edhe kështu me radhë, kjo e përish edhe punën e besimit me Allahu subhanahu wa ta'ala edhe punën e burnijës. Burnija, vëllazër, është aja e cila i mbar raportet mes njerëzve.
Kur edin se dikush për njerëz ka burni, edhe nëse edin se ban gabim, ti ki malet me atë person. Por kur nuk edin te se çka beson ai, se çfarë parimi ka, se ka rrugë tjetër ai, por shtirat dhe tregohet se ka një rrugë tjetër, dhe këna përmend se në mesin e muslimanëve plot ka njerëz të cilët nuk dinë me bë dallimin mes sinqeritetit dhe naivitetit. Në mesin e muslimanëve ka plot njerëz të cilët nuk dinë me bë dallim, nga se ndonjëherë rrugën e kanë njëjtë. Ndonjëherë rrugën e kanë njëjtë naiviteti me sinqeritetin dhe këtu mashtrohen njerëzit edhe një gabim i jetës që e bën njerëzit, një gabim i jetës që e bën njerëzit atëherë do të thonë shumë. Prandaj, pas ka thonë Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu an wa arda wal munafiqun, munafiqat e kohës tonë, do të jenë më të kësisë munafiqat e kohës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fa innahum kanu yukhfuna nifaqahum sepse ata janë mundu me fshi nifaqun. Mund të thonë dikush për njerëz apo me fshi nifaqun. Me fshej nifakun, po kjo ma kesh është për muslimat. E kondër të avdhësër. Shfaqje e nifakut dhe kokës e nifakut dhe barje se nifakit në trend, kjo është me e keqe. Për dresa, njerëzit bëjnë gjuna dhe mundohen me fshej gjunahin, kjo është më mirë. Se shfaqje e gjunahit, se shfaqje e nifakit, se shfaqje e mos besimit, apo shfaqje e besimit gjusmak. Tauhidja, pranot të Allahu subhanahu wa taala në gjysmë, islamin në gjysmë, namaz në gjysmë, agjerimin në gjysmë, edhe kështu me radhë. Dhe shfaqja e islamit gabimisht te njerëzit. Kjo përhapet te njerëzit dhe bëhet fe. Prandaj Hudhaifa ibn Yaman thot, munafikat e kohës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë kon më të mirë se ata kanë fshe. Dhe çdo gjë që është e fshehtë, a është e pranuar te njerëzit? Sikur që ka thonë Umar ibn Abdul Azizi rahimahullah, kur ti shoh disa njerëz se flasin në fe diçka dhe pashparisin fshehtas e bojnë, dije se janë të ndrejsh një fe tre ato. Çdo gjë e cila ka qenë e fshehtë në vesh duke u fol në kohën e selefit, në kohën e muslimanëve të parë, ajo nuk ka qenë prej fes, sepse feja islame nuk ka të bëjë me të fshehtën. Po ka të bëjë me ato që ka folën në xhami para krejtëve. Nuk ka të bëjë me të fshehtën. Ka të bëjë me ato që ka folën në xhami, çka e ndëgjojnë gjithë njerëzit. Andaj, munafikat e kohës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë kanë më të mirë se munafikat e kohës së Sodit, apo më të mirë se munafikat e kohës së Hudhaifës. Ndoshta çka thunin nëse dal Hudhaifa ibn Yaman në mesin tonë po sot. Dhe kështu na duhet me e mat fe dhe me krahasu fe dhe me definu sendet. Sepse ato kanë qenë njohës të kësaj pune. Feja islame, informatat për fejnë islame, që i kënë pas sahabë të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk e në konë vetëm informatat, po atë e në konë edhe përjetime. Shumë për i zanatëve dhe shkencëve që e janë në konë e sodit, njerëzit nuk mujnë me dhëmë përshkrim për ata vetëm me Skype, vetëm me prej larkë, por du të më konë ati, pa tjetër me të kalëzuaj, me ndëgjua dhe me pahë, që me të dhëmë cilësirë. Edhe sahabët të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ata e në konë njerëz të këtilë, që shumë pak kanë transmetuar nga pejgamberi alayhisallatu wasallam nga frika mos tremërohet feja islame dhe nuk ka pas nevojë shumë me fol sepse atmosfera ka qenë vet. Para mendoni nëse del sot Hudhaifa ibn Yaman. Munafiki vëllazër në kohën e pejgamberit sallallahu alayhi wasallam edhe në kohën e tabiinëve nuk ka shumë më ders. Nuk ka shumë më dhënë fetva. Nuk ka shumë më drejtuar. Nuk ka shumë më shitmen. Dhe nëse e ka bëkta, ja ka qitë Allahu subhanahu ta'ala në shesh, dhe njerëzë mbrapa i kanë thonë shuj, heshtë. Nuk është kjo prej fesë. Dhe ajo që ka dëshiron shejtani, dhe ka realizu diçka prej asaj në këtë umet, ose i ka shfaqë ato njerëzë në mën të fesë të folin, dhe kur kanë folë në emër të fesë ato njerëzë, atëherë kjo është bë fetë njerëzit, dhe e besojnë avami, dhe masa e gjanë, njerëzit e besojnë si pjesë e fesë. E besojnë se kjo është pjesë e fesë, ajo s'ka të bëjë në fejrë asë njerë. Dhe kjo është me e keqë. Përndaj, këtu një shqarim i shkurë dhe më thonë nga Hudhaifa, radiallahu anë, kërë kanë pyjtë, kanë thonë, pse Hudhaifa? Ka thonë, li ennehum kanu ju khfuna një faqahum, wa hum ju dhirune. E këta sot e shfaqin, ata e kanë fshe një faqon, dhe një faqi du të mu fshe. E keqe du të mu fshe, gjunaj du të mu fshe. Mos besimi të më fshe, për ndryshe bëhet trend të njerëzit, për ndryshe bëhet let të njerëzit.
Nëse ndëgjon një fjalë të kufrit, një fjalë të nifakut, një gjest të nifakit, edhe kështu më radhë, ajo bëhet trend të njerëzit, si kur që edhe në aspektin e burninës të njerëz, e ki normal ata në kone sotit, habe ki, kush është ki, mas finës, habe ki, e kështu më radhë. Nështë bëhet normal, a kjo nuk e normal. Si kur që edhe në aspektin gjuhësor, nifaki është në kuptim më i gjallë në këtë aspekt, dhe në fej ka kuptimin tjetër. Në aspektin gjyqësor të njerëzve kuptojnë një fakt, domethënë, si ti ke diftësia me njërin, një herë folë kështu me këtë maskinë thonë, "A be le këtë?" Kjo një fakt të njerëzit. Por në fej islam edhe më precizisht është kjo. Kjo ka të bëjë direkt me punën e imanit. I cili iman neve na ka lënë urrën e siratit. Na peshon neve te Allahu më shumë. Na dhënë neve Allahu më shumë. Dhe ka të bëjë një fakti me ata se njeriu cilësohet me diçka tjetër edhe është diku tjetër. Andaj ka thonë Hudhaifja, fe inna ula i kekena ju sirrune nifakohum ata në të vakt, e kanë të fshej nifakun, dhe këto sot ju alinu në ha e shfaqin. A dhe të zërë njere për gjithmon të me pas parasuj se në momentin kur në të regod njëri në shfaq, ata ajo është punë nifakum. Ajo është punë nifakim. Për ne dhe duhet kundështohet, nëse flitet nifakun në emër të fejs, duhet kundështohet pa tjetër. Këto sende nuk janë kanë në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në kone sahabëve, prandaj në kohën e sodit nëse flasim për punën e nifakut, do të më ditë se ekzistojnë fabrika të nifakut. Që prodhohet me të madhe. Në atë vakt vëllazër, nifaki është prodhuar me dorë. Me zor janë mënuar me prodhuar nifakin. Në kohën tonë nifaki prodhohet me libra, me shkolla, qëllimisht. A ka pasë në kone pe Amerit së vëllësënë dhe zërë prodhim i Koranit gabimisht, me qëllimisht. Me shkullit kush Koranin gabimisht. Në kone tonë e gjistëm kja. Loj grupe është ndryshme. Ahmedije, këta. Të shkijeve, të kufrit që i kam prodhuve, të riddës që i kam prodhuve, shtetet ndryshme. Për intereset veta, korporatet ndryshme botërore. E bëjnë këta në mesin e muslimanve. Librat ndryshme, devimet ndryshme, kalendaret ndryshme. Televizionet dhe programet dhe filme dhe dokumentarët të ndryshme që në të cilat shfaqet njëriu në formën e islamit dhe u ambush atë pjatën e mjaltës me helm. Kështë bëra nifaki dhe mjeshtria e nifakit në kohën e sodit. Dhe kështu që mjeshtria vetëm se përparon të ata dhe vetëm se ka njerëz special që merren me këta dhe ato krijojnë grupe. Që këna përmendë, dhe zëse, jo rasisht në kone pe Amerit, sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu subhanu ta'ala, e ka obliguë Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, me u kallë gjamiën munafikave. Ata në mundu të zdaher. Ndjenë, dhe zëse, një faki nëse egziston si person, një, a i mundu të me po qiftin e vetë. Nëse e ban qiftin, e ban tretin. Nëse e ban tretin, e ban të katatin. Dhe ato kryon, dhe bashkohen. Dhe në tiparat njëta, ban së bashku. Ma dhe edhe nëse janë armiq në një pun prej punve, ato bëhen së bashku për me luftu diçka. Zanafila e nifakut në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë te Abdullah ibn Ubay ibn Seluli. Ibn Seluli, o vëllazër. Para se të vinë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është vendosur nga ana e fisit Aus dhe Khazraj për të bënë mbret. Por ardhja e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ja ka prish rendin atij. Por edhe në kohën e sotit, o vëllazër, nifaki është në mesin e njerëzve kur dikush prej njerëzve para prakisht e vendos veten për emir. Para prakisht e vendos vetën për udhëhec. Para prakisht e vendos vetën për ndërtu ndonjë shtëpi, për të bërë diçka prej sejnëve në kokën e vet. Dhe nëse nuk i realizohet ajo, ai me kalimin e kohës mundohet me e vendos atë gjë, edhe nëse është në emërtin e fakut dhe prishjes së mesit të muslimanëve. Si vëllazë, e kanë kuptuar shumë prej armiqve të fesë se si krijohet një fak. Çi krijohet një fak, vëllazë? Nifaki krijohet edhe në mesin e shtresës më të mirë të muslimanëve. Në dunjë krijohet përmes parave. Përmes mundësisë, shejtani e di që ia mundson dikujt nga prej njerëzve me pas ndonjëherë parë, me ardh parë, ndonjëherë që s'ka pas kurr as para. Dhe ai e krijon më herë dhe bën pazarlëk. Dhe kalkulime me ata bën më herë me nefsin e ati. A thumë i marr, tomos mi marr me bokta, me bota, me bokta, kështu me radhë. Edhe krijohen në këtë mënyrë. Krijohen këto njerëz dhe fillojnë me besu këta dhe bëhen çift të vëllazër, ku të bëhen çift atëherë u të bashkohen. Dhe me kalimin e kohës bëhet trend e keqja dhe i ndëgjon të njerëz. Po ama edhe ju muslimant, edhe ju në ditën e kini bo këta,
filan ditën e kini bo këta dhe edhe kështu më radh. Dhe fillon të bëhet trend e keqja. Sikur që janë munduar me e cilësu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam munafikat se ka ardhur një mbret para njerëzve. Kështu. Muhammed ibn Muslima e ka vrarë Ka'b ibn Shurayfin në një fjalë të munafikave që kanë përdorur mes vetë si kod ata. Çfarë fjalë kanë përdorur munafikat këta Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Ka ardhë kemi omlet parë atë njerëzë, kështu kanë mendua ta. Kështu e kanë përhapë të njerëzët. Fukarave më omlet parët. Edhe kërë kapitë Muhammed ibn Mesle me Muhammedin s.a.s. për Ka'b ibn Shurayfin, të ja thëmë një fjalë, ka thonë lejot mi ja thëmë një fjalë, e ka thonë këta. Fa inne Muhammeden kad annana, ka thonë Muhammedin në ka lodhë neve me këtë parë. Në ka lodhë. Dhe e ka pesu këtë fjalë. Sa munafikat me zvejtik e kanë thonë. Dhe ku janë taku me këto shkijet për jahudive dhe tjere kundra Muhammedit sallallahu alaihi wasallam e kanë thonë fa inna Muhammeden kad annana ki Muhammeden e ka lodhë me parët unë alib e kështu më radhë e kanë besu këta më e kanë besu këtë gjo andë dhe se të më thonë kjo kryohet si grup formohet si trup edhe në kone sotit ajo është e krijuar prej lloj-lloj shërbimeve, prej lloj-lloj njerëzve, prej lloj-lloj shoqërive dhe shtresave të ndryshme të njerëzve, krijohen, prodhohen, shtohen këto njerëz. Edhe kjo është një dëm të umatit islam. Prandaj Hudhayfa ibn Yaman radiyallahu anhu warḍa, na paska treguese, ato janë një njerëz i mëkshi, fa innahum yu'linunha, ne kanë sodit, ata e shfaqin Allahu. Me kanë Hudhayfa ibn Yaman radiyallahu anhu kanë sodit. Nuk i shtonë sa ata e shfaqin. Nëse në kohën e sotit nuk e shfaqin vetëm. Në kohën e sotit e planifikojnë për mas shumë viteve. Në kohën e sotit më ledhen o lëzër ata. Një lajmë me bëhe dhe atë lajmë që ishme ndreq. Atë lajmë që ishme ndreq. Në kohën e sotit, para prakisht ju bëjmë plane muslimanve, ju qitë probleme me di xhamijës. Rahje, qytek, probleme. Edhe me thonë muslima, hape xhamija që aboni. Be co pa musliman dhe zveti. Para prakisht ju bëjmë probleme, ju bëjmë copa njerëzit me këto kufi që i kënë qitë njerëzit. Hadhe ma ta në kufini që ka ju duhet a i hoqë. Këta në kufini që ka ju duhet ki hoqë. Aja që ka është, ma ta në kufini është fitne, është kështu edhe kështu më ratë për i sileve që i qesin edhe e gjithë kjo ka të bëjmë e një fakë. Pra programimet më hershme prej kufive dhe mendjive dhe murnëve që i qesin njerëzve në tru, që islami ma nëzër Allahu biha min sultan nuk ka ardhë në një argument për ata e gjithë kjo ka të bëjmë një fakim në të vakët në kone Hudhayfa ibn Yamani do më thonë ka qenë zanafila e formimit një fakit të trupit një fakit në më në kua të njerëzi e kanë shfaqmo në kone pe Amelis sësallim ju sirruen e kanë fshe në maksimum ndër kur kanë artë pe Amelis sësallim ja hlifune lëkum billahi ma kalu me në be Në Allah se, valla, billa, talla, se këmë bëkta. Edhe në kone sot i ka plasë qëtë. Valla, billa, talla. Sa që ka, vëllë, se munafika që e ndgaqëm, edhe mu malkua, vëllë, zër. Se munafiki se besan, vëllë, zër. Edhe këta du me ditë. Ka munafiki cili është i gaqëm, edhe mu malkua. Edhe malkohen, se munafiki se besan, vëllë, zër. A, s'ka besim të fort. S'ka bindi të fort. Mare malkohet, s'ka gajle. Malkoju, s'ka gajle. Ma di e për dhe fetfa për ta. S'ka problem. Kjo është një faki, i cili në kohën e sotit me pa Hudhayfa ibn Yaman al-Lazer, radiallahu anhu arda, kështon shumë më i keq. Dhe vite me rakur kanë shkua gjdarë që i pëtë kohë, një fakit, se një faki ka të bëjnë me rrënjën al-Lazer. Rënavec, nëse leot me thonë, i zoti është aje rënavec i cili të rrënjë për të sekunda. Por, rënavecit nëse i pëtë kohë ma shumë, aje të fennen, bat shkenstar, bat artist në shfaqin e rrënjës. Dhe ka artë. Në kohën e sotit, në shfaqin e rrënës. Aktrimi, si aktrim vetë është ajo rrënë. Kër njerëzit aktrojnë me të madhe, ajo vetë është një rrënë prej rrënëve. Po është ka ardhë në librin të mbih, u rrëd ala ahlu e huaj u bidaj të milletit, thotë, enë lë mërgjët, sinë fun zaamu enë lejse fil hadhihi lë ummeti një fakë. është një grupë i cili thotë se në këtë umet nuk ekziston nifaku, pra murgjit. Wasu ila Hudhayfatu anin nifak, fa kala an të tekelleme bil lisani, wa la ta amele bih. Hudhayfa radhiyallahu anhu ka thonë të folish me gjuh, dhe nuk mësë të punësh me ata që e fletë. Po ashtu ka ardhë nga Ibni Ebi Shejbe, nga Ebu Usame, nga
ابن شهاب نجا حسن البصري سكا ثان ومن النفاق اختلاف اللسان والقلب بري نفاق وتشت داليمي مزجوس اذا بسيمي نزيمر لكا ثان داليمي والسر والعنانية تفشهتس لا صدقة ببليكوت واختلاف الدخول والخروج داليمي مس أساسة كهن أكو دايليريو كاريكا شك لكان سكا شك كان يكون جماعت مكان نرين أي برسون كتو قدوية كي يقوم من نفاق فرا بني نفاق الدفنسيون نفاق كان بونا أشبري سجوز هذا بسي من زمر بس انتاري دو تكوي ديست براتاسة تشكا فول إذا تشكا بسان تشكا فول إذا تشكا بسان شو ما لتش ما فول بس شو ما فتيرش ببسوة ندريش بسان يجا ندريش أثون يجا كتو قدوية كي يقوم من نفاق والسر والعلانية أت كورش دفت dhe kur është në publik. Kur është dhe vetë, është diçka tjetër. Kur është me dhe vetët, është diçka tjetër. Kur është me njerëzit, është diçka tjetër. Kjo është problem. Por pas në disa prej rasteve. Këna dhe përmenin të ardhme në ato raste. Po, në esencë është kjo dalimi të punë e një fakët, u akhtira fil khurugji, u dukhul, dhe me kanë rrin, dhe me kanë nuk rrin. Kohen edhe kudel. Kanë e kanë shoqëria e person, nifaki ka të bëjë me këtë çështje. Po ashtu ka ardhur nga Hasan al-Basriu, se ka thonë, kanu yuqalu an-nifaqu ikhtilafu as-sirr wal-alaniya, është thonë në kohën tonë se nifaki është dallimi mes asaj ku është njeriu në sekret vet, wal-alaniya dhe në publik, fjala dhe vepra, madhal wal-makhraj, hyrja dhe dalja me kanë rri, wa kanu yuqalu dhe kanë thonë an-nifaqu alladhi yubna alayhi an-nifaqu al-kadhib. Nifaku apo bërthama e nifakit mbi të cilën ndërtohet nifaki është rrena. Pra esenca është e rrena vëllazër. Dhe kjo rrena duhet luftohet se rrena nuk ka të bëjë vetëm me punën e besimit. Ka mundsi u zosh, e fal namazin po rrena sonale. Ka mundsi falesh. Po rrena është diçka e cila e ka rrënjtë vetë vëllazër. Është kancer. Ti mund të kanceri mund shnosh prej jashtë, mi po rrënjtë vetë ai ka në trup. Dhe me kalimin e kohës ajo rraj. Ajo bërthamë apo ajo qeliz, e cila është e prisht, me kalimin e kohës kam i bërë të veta. Prandaj besimtari mundohet rrenës mja këput konkret. Rrena vëzër nuk është vetëm fjalë që i thuhet. Rrena është që besohet. Dhe munafiki është e njeri cili i beson rrenës vetë. Innama, nahnu muslihun. Me të vërtet, nëjna përmisus. Kështu thotë munafiki. Innama, nahnu muslihun. Nëjna përmisus. Dhe me kalimin e kohës, munafiki a i vetën së në binë së rrena vetës. Vetën, su në binë se rëna vetës. A i beson rënës vetë. Dhe kur a i beson rënës vetë, Allah zërë dijeni se, prej anës shejtanit, vinë asilloj mendimesh, asilloj ideja që a i din me paracitë rënën si diçka që ele është e sigurt, e fort, i ka kom të forta, dhe i qonë njërët me besue, qëf edhe nëse i beson njërët në gjimësa ati. Po ko njërët që i beson 30 vjetë, Allah zërë. Ko njërët që i beson 60 vjetë, asaj. Se janë njërët pasherë, e në veçanti, andaj na nuk lejohet nuk lejohet dhe nuk guxojmë leju vetën asnjëherë me u besue kështu rrënave të njerëzve. Na Allahu ti besojna, mos ta përzinë Allahun me njerëzit. Na Islamin ti besojna, mos ta përzinë Islamin me njerëzit. Se njeriu është ai potencial që ka mundësi me rrit. Në të kodat nuk lejohet në tash, për shkak asaj se ekzistojnë munafika dhe me cilësu këtë njerëz, këtë e munafika. Edhe ma letë. Nuk lejohet kështu. Andaj të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin tjetër ka thonë, "Men qala halaka an-nasu fa huwa ahlakum." Kushtot njerëz janë shkatruar krejt. Kushtot këtë njerëz munafika janë, ai është më i shkatruar. Nuk lejohet kështu më thon. Nëse të ka dijë gjoni për njerëzve, e ti s'ta ka rrok, si koni më çëm, të ka dijë ai ti, s'do të thon se ti të kanë faj. Asnjëherë nuk kanë faj. Porse e mesme është në ata se besimtari beson në Allahun, në Islamin, në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe të isa i përket punës e njerëzve, a i shqirton njerëzve dhe i sprovon, si kur që i ka sprovue Umar ibn Khattabi, shok të vetë, Allah. Umar ibn Khattabi, i ka sprovu shok të vetë. Ka bo me kruhate, se ndë me kruh, që mi pa njerëz ku janë. Dhe kjo e zana fila. Andaj, thotë Hasan al-Basriya, rahimahullah, se nifaku ndërtohet me një bazë e cila është rejna. Dhe rejna nuk është vetëm fjalë që i thuhet, edhe gjendje. Ftyrën nëse e bëj kështu, se jam kishe takva.
apo jam kam khushu namas ash khushu nifaqit ajo nëse më ftira se më dhimë është i mua më mbrendin teme ti tu rrejt të shkoj çiket ajo ka të bëjë me nifaqin nifaqin nuk është vetëm fjalë që i thuat se njerëz nifaqin apo rrenën e zojnë vetëm fjalë që i thuat para gjendja jote edhe mendimi jot edhe ndjeja jote edhe rrethi jot shoqërinë që ki formuar ka të bëjë me rrenën andaj ajo ka mukaddimat himje ka dalje, ka levizje, ka diçka që e përmban, i ka bazët e veta, i ka kam të veta, e ka trupin e vetë, e ka kukën e vetë, rrejna si rrejnë. Andaj, rrejna duhet të nërrejt e shkëputit të njërju, që njërju dhe bëndë muslimani mirë, e t'i besën Allahu subhanu ta'ala, të manë si duhet. Dhe ka thonë pashtu, nga Ahmed ibn Khalid, në ka të rëgu Shuaib ibn Harbi, thotë nga Hasan al-Basriju, el munafiku ja'budu hewahu, la jahui shejën illa rakibahu. Munafiku është a njeri i cili e adhuron epshin e vetë. Pra haron një vëllezër se munafiki është njeri i cili beson latit vetëm. Mushriki ka besu latit, uzës, usas. Apo shkje tjetë në njënjë, i beson Isës, apo nënës Isës, edhe ati edhe këti e kështu më rath. Budës tjetëri i beson. Wal munafik, munafiki i beson epshit vetë, të kanë mësë. La jahui shejën, nuk dëshiran apo nuk i shkon në mendja për diqka, illa rakibahu vetëm se e banaj. Nuk ishtë rezikshëm. Ashtë i gatë që me shpionuë, ashtë i gatë që me kalë, ashtë i gatë që me pri familje, ashtë i gatë që me nda babën me nanën tane, apo ashtë i gatë që me nda birin me nanën edhe tjetërën edhe kështu më radhë. Ashtë munafik, la jahui shejën, nuk i shkon në mendja diqka vetëm se është i gatë që me baje. Andatën u këla u shejtanë, janë vekilat e shejtanit, janë hargatët e shejtanit, që punojnë në të mirën e shejtanit, në të mirën e përqarjes, që ata vetë nuk janë të bindur për kurthat që i bëjnë vetë. Bile, vetë shejtani nuk është i bindur në kurthat që i bëjnë ata. Në nuk i kujtohen kurthat shejtanit se i kujtohen munafikit. Ja abudu hewahu, ka thonë Hasan, e Basriju është njëri cili adhuron epshin e vetë. Pra njëri ju i cili nuk e ka gëdhen të vetën në lësër. Andaj, është e rëndësishme të luftohet nifaki me libra të zuhdit. Djetarët e selefit kanë shkruajtur libra që flasin kundra epshit, që flasin kundra qefit njeriut, kundra të kanëmës. Kur njeriu ja kanë diçka, donë diçka, dhe ai me çdo kusht e ka me realizu ata, kësht bazë e nifakit, kësht potenciali nifakit, e cila, mbi të cilën ndërtohet nifaki, anë të të pas kujdesë. Se Allahu Gjellera në Koran ka thonë, e faraite me një të khadha ilahe u hawa, o Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, a nuk e ke pa njeri i cili e adhuron epshin e vetë pas Allahut? Pa njeri i cili, qka ti kujtojt diçka prej sendeve? Ka njerëz e ka vendosë, vë dhezër me konaj, krijetar. Ska gajet që ka. A me shirk, a me iman, a me masant, a me gjithë masant, a me kanë, vetëm mu baje. Mi realizu ato. Qëndrimet vetë, apo qëllimet vetë, apo ti thoj njerëz që akon kredar, ti thoj njerëz që akon kështu. Fel munafiku, ja'budu hewa, munafiku nuk e ka një zotë, që më nëshme thonë, këta e ka ki zotë. Munafiku ka një numër të matë zotëmave, se qefi njerët në dronë, në rana ditës, se ndë që i shetë syri, janë shumëta, dhe që dojrë që i shetë diqka aj, i pëlqen kjo, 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 i pëlqen se ndët shumëta ati, nuk di mungi asnjë heraj. Andaj atë e gjenë në njëherë filozof plak, me ndoje lapsë në vesh, në njëherë e gjenë në një fëmit vogël, në njëherë e gjenë babon, në njëherë e gjenë se bot non, në njëherë e gjenë se gjitha cilësi t'i kaj. I rëzik shumë, nuk në nëshme e gjitë atë me një cilësi, nuk është kotë s'kaj, a është rëmullak. A është rëmullak. Andaj përshtatët a i, në shumë cilësi i përshtatën ati. Andaj ka thonë Hasan al-Basriju, fel munafiku ja'budu hawa. Po është të kardë nga Hasani, radiallahu anhu, ka thonë munafik illadhi idha salla ra'a bi salati. Munafik është a njeri cili, kur falet, karia. Falet që ta shohë njerësit. Munafik i karia. Dhe nuk i bindë se ishte Allahut, ka thonë Allahut gjelën në Kur'an, vetëm se ata kanë ria. Më rëndësi është ta ata me e pa njerësit. Më rëndësi është ta ata me e pa njerësit. Me thonë filanin e pa mëna. Apo mira puna. Në vazhdimësi ato e kanë kompleks. Qka thonë njerëzit për mua? Qka thonë njerëzit për mua? Thonë diqka. Kush? Së fërë për ato.
يحسبون كل صيحة عليهم. الله جل وعلا كثان من دون سجد بريتم سجد سنت كان دود دود براتا as njerëz kanë bëj me ata. Mi pa ato çështo e para mendojnë vetën se çdo gjë ka të bëjë me ata. Idha salla ra'a bi salatihi, ai e bën namazin për ria. U in fatathu lam yas alayha, nëse i ik namazi ai se ka gajle për ata. Ela ket namazin, u yamna'u zakata mali, dhe e ndal zakatin e pasurisë. Dhe ka thënë Ibn Taymije, wa an-nifaqu yutlaqu 'ala an-nifaq al-akbar wa huwa idmar al-kufr. Nifaqi thuhet nifaqu tamath, i cili domethënë është fshehje e kufrit, u anë nifaku l'asgar, dhe nifaku i vogël është ikhtilafu sirri wal alanie, kur njeri ka dalim në publik edhe në vetmi. Nifaku i vogël kjo. Kjo ka të boj me nifaku i në vogël. Handhala, kur ka thonë nafaka handhala, është bo munafik handhala, është nervozue, se ka pas dalim mes gjendjes së ti në gjami, dhe gjendjes së ti kur ka shku të shpia, dhe ka thonë, Ebu Bekri, pse e bo munafik ti? U ka thonë, kur shkena në gjami, të Muhammedi sallallam, atje ndëgjojna, sikur dersë dhe sikur me hinë gjennet, e kur shkena në shpi, flasim me të shpijes, me fmit edhe na hup a i besimi jon, pra në munafik ka thonë edhe unë të njëtën e kam, shkena të Muhammed e Sam. Dhe kur kanë shku të Muhammed i Salasalimi ka thonë, se atë në fese, a një qast kështu, një qast kështu, dhe më thonë, dhe ka thonë, me paska një shtëpite juve, sikur në gjamin, koncentrum në iman, kishin arë me lashit një folë, kësë ka duhe me një fakin, por dalimin që e kënë pas sahabët, mes gjendjes e imanit, kur jenë gjami ka me lashe, ka koncentrim, ka iman, ka bindje, e kështu me radhë, normal se ki të shpia. Dhe të koncentrimi, ta ata ako një gjendje tjetër. Edhe kjo e tjetër avlazër, të më thonë kur njeri ju, është tjetër gjka, se i përket kur është vetëmijës, dhe të tjerët, mbrapa, nëse e shohin dalimin, ushtria e shejtanit, nëse e shohin dalimin që është i madhë mes tyje, kur je vetë, dhe kur je me njerëz i zbashku, ato mundohet me të ngrejt tyje, atër këtu du shme pas frikë. Du shme pas frikë. Andaj një fakë i vogël ka të bëjë me ata kur është njëri dalim në publik edhe në sekret, kur është vetë. Dhe një fakë i madhë ka të bëjë me ata kur njëri ju në fakë se besën Allahun, hiq. Apo e besën Allahun subhanu tëra, apo do principet islamit se besën është i shetë muslimant, i kalë muslimant, i shpionon muslimant, të tjertë, i e muslimant për tjertë, për para se ka problem, e adhërën e pëshin e vetaj, qëllimin e vetë të bëje. Andaj ka thonë, kjo është një fakë i vogël. Wa huwa dhe ka thon rahimahullah wa an nifaq al asghar huwa ikhtilaf al sirri wal alani fi al wajibat se përket obligimet e Allahut. Kur njeriu ka dallim në kryerjen e obligimeve të Allahut në publik edhe kur është vet. O fil muharramati thot hoja Ali Khudairi farraj Allahu an edhe se përket harama një kusht. Dhe ka thon në fetawa Ibn Taymija fa utlikat lafdh al nifaq ala ibtan al kufr. Fjala e nifakut i thuhet fshehjes së kufrit, wa ibtani al-ma'siyah, po ashtu edhe fshehjes së gjunait. Dhe ka thon, wa lafdhu an-nifaqi min hadha al-bab innahu fi shar'i idharu ad-din wa ibtanu khilafi. Fjala nifak në shariatin islam do të thon, shfaqja e fes dhe fshehja e të kundërtës. Dhe kjo është kuptimi shariatik i nifakut. Ndërsa sa i përket gjuhës arabe apo në gjuhë tjera, nifaki është diçka tjetër, normal. Është ajo që njerëzit e ndin kur dikush prej njerëzve i tradhton apo si tradhton apo i duket se i maftir dhe kështu me radhë e konsiderojnë se ka bëu nifaq, por kjo ka të bëjë me gjuhën arabe, s'ka të bëjë me punën e fes islame. Dhe kjo kur njeriu e fshej gjunahin, jo kufrin, po gjunahin, si gjuna, ka të bëjë me fiskun, dhe quhet fasik. Kjo në islam quhet edhe njëkohësisht edhe fasik prej fasikave. Apo njeriu i cili në shfaqet se është i sinqert dhe në anën tjetër nuk është besnik. Njeriu i cili në shitet se është besnik, në anën tjetër në mashtron, të gjitha këto konsene ka të bëjnë me punën e nifakut. Po ashtu ka ardhë nga Hasan al-Basriu dhe Katade, anë sahib al-kabira ti munafik se lejohet në islam të quhet njeriu që bën gjuna të madh munafik. Lejohet të quhet në islam njeriu i cili bën gjuna të madh dhe na e dinë se bën gjuna të madh, se është prej munafikave. Po ashtu ka ardhë nga Hasan al-Basri dhe prej selefit, se ata e kanë quajtë munafik njërin që bëjë gjuna. Fe gja'ale ahli al-meqalat hadha qawlen mukhalifën il-gjumhur, idhë hakau të nazo anë nasi fil fasik, dhe shumë prej medhebeve të ndryshme dhe bidatit kanë thanë se kënë këtë fasik i milletit. Por e vërdeta se kjo është prej fasikave.
أو فاسق ليس معه إيمان أو مؤمن كامل الإيمان أو مؤمن بما معه من الإيمان فاسق بما معه من الفسق. Mirë po duhet të pas parasysh që vëllezër ata se ai njeriu i cili ka nifak të veprës, nifak të gjunahit, ata kanë vëllai musliman prap. Ne kanë vëllai musliman ata prap dhe na kanë hak ndaj atij. Hak ndaj atij. Nëse ai bën një vepër gabim, kjo nuk do të thonë se na nuk duhet për shembull me udhim taj. Në anë tjetër, se është prap musliman. Dhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është përdorur fjala nifak dhe munafik edhe për njerin që bën gjuna. Edhe për njerin që bën gjuna, bile edhe për njerin i cili i mbron munafikat. Apo ja ka marrë mendja dikujt se ai mbron jo besimtarët. Andaj kur është çudi kush pesave ka thonë, ai është munafik, yudafi anil munafiqin, ai është munafik para pejgamberit. Yudafi anil munafiqin dhe i mbron munafikat. Në këtë edhe përfundojnë inshallah dhe lutim Allahun subhanahu taala që Allahu xhelalati largon të gjitha sebepet e nifakut prej zemrave tona, Allahu ta shkronjë ose rrënën prej zemrave tona, Allahu xhelalati pastron rrethin ton dhe prej nifakut, elusim Allahun subhanahu taala që Allahu xhelalati mbron musliman prej trupit të nifakut, prej organizimit të nifakut, prej fabrikave të nifakut, sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. هل ترى كيف لبسنا في الترائم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي